Një përvojë unike dhe frymëzuese vjen për publikun përmes prezantimit të koleksionit të mineraleve dhe kristaleve nga Muzeu i Trepçës në ekspozitën me titull Udhtim frymëzues i minatorëve, që është hapur me rastin e 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Jemi të kënaqur çfarë pasuri ka sjellë minatorët me punën e tyre, me sakrificën e tyre, për të cilën jemi të vetëdijshëm se çfarë mundi kanë bërë për të na sjellë këtë trashëgimin kulturor dhe për të ardhur deri në këtë moment. Është deshte një punë shumë e madhe, një sakrifice pa shoqë për të treguar që Kosova nuk është vetëm vend i cili sjellë gjëra tjera, por cilë dhe pasurin në toksore, si në Evropë dhe në Balkan që i nga veçantë. Dhe e veçanta është se pikrisht bëhet në dërturja në mes të minatorve, ata cilët vërtet i kanë nxjerrë këto minerale dhe kristale, dhe minerale dhe kristale që po i shohim të ekspozuara sot. Po, realisht janë 18 minerale kristale të ekspozuara në Muzeun Kombëtar Kosovës, janë të llojit të veçantë, të masisë dhe dimensionin të ndryshme. Janë disa minerale shumë të veçanta të cilat nuk gjenden në rreth Ballkanit, por poshtë në standard, dhe ato janë të ekspozuara në Muzeun Kombëtar Kosovës. Në këtë ekspozit, ne kemi sjellur një pjesë të eksponatës që kemi atje, sepse ne kemi shumë eksponate, por mi 2000 eksponate atje në Muzeun e Kristalit në Stantër. Tu kemi pru dikun rrëth 18 eksponate, të veçanta janë gjitha në rolin e vetë, në të manë formën e vetë. Realisht, mineralet kryesore që kemi në atje, po dhe këtu kemi mundu me i pru, dhe më thonë janë galiniti, a i më fillim atje që është minali plumbit, sfalerite a i me ngjyrë zezë, piriti kjo që kanë gjyrë në arit, dhe pirotina, dhe më thonë, 4 mineralet kryesore që kemi, po na kemi shumë grupe në minjen të epshen të akupur në bishtalet lojet veçantat minerale, ku gjitha kanë forma ndryshme të kristalizimit, po ma i nëndësishme është galiniti se ka përmbojtje të lartë argjendit, na i dojmë, kemi mineralet shmushme në muzea tje, që është vijaniti, ludloniti e tjere tjere, por shamu kuartë është mineralet shumë i veçantë, sepse ka kristalizim veçantë dhe është për mineralet forta, e në grupin e mineralet forta, ku në atë shkollën që emësojmë nanë e geologi, sepse jam ingjineri i geologjis me profesion, ka forcin dhe më thonë 7, dërsa diamante është forcin 10. Dhe shumë e veçantë. Po, gjithësësi, edhe është shumë e veçantë edhe në pomet në vetë. Gjithësësi, mineralit janë bashkëshrume në nëve tjetërën, kjo është një minerali veçantë, sepse është i bashkëshrume dhe më piriti me sfaliritin, kjo me ngjyrë zez është sfalirit, është mineral i zingot, ndërsa kjo me ngjyrë sitari që po shijet, me shkelqim është pirit që është mineral i hekurit, por gjithësësi këta në përmbojtje në vetë, për pos hekurit ose për pos zingon ka në dhe përmbojtje tjera shoshruse të më dhomë. Kjo është dolomiti, është i veçantë, është i shoshru me kalcit dhe me piret, që shijet, edhe kjo është për minerale shumë veçantë, sepse ka formën kubike të më dhomë. Kjo është gipsi, dalimi do mënë mes gipsit dhe kuartës të është në forci, sepse doko shumë njëjt, për nuk janë njëjt, sepse gipsi ka forcin 2, do thotë të kjo është shumë i butë si mineral, dhe është i veçanë. Kjo ekspozit synon të rrisë krenarin kombëtare për historinë dhe pasuritë e vendit, ku minatorët me punën dhe sakrificën e tyre kanë kontribuar në ndërtimin e një identiteti heroik të fort dhe të qëndrueshëm. Jam shumë i kënaqur që një lloj ekspozitës e tillë është hapur në Muzeun e Kosovës për herë të parë, në përvjetorin e grevës dhe minatorve, dhe si zakonisht të gjitha mineralet që i ka Trepça bëjnë pjesë në kadrë të gjeomonumenteve të tokës, të cilat paraqesin një vlerë në vetë vete për pasuritë mendoksore dhe gjithashtu paraqet edhe greven sojtësike të minatorve, të cilat për 8 ditë rreshtë të ngujun në zafelën e në tokës së Kosovës për të drejtat dhe ishte një vazhdimësi e luftës për shtetin e Kosovës. Naturisht që muzeu i tillë është me rëndësi të veçantë, sepse i paraqet ato monumentet e nën tokës dhe paraqet një pasuri që Kosova është shumë e pasur me pasuri minerale. Ekspozita e hapur në Muzeun e Kosovës në bashkëpunim me Muzeun Shtetror të Mineraleve dhe Kristaleve në Mitrovicë do të qëndrojë e hapur deri më 24 shkurt.